Kiara merr pozën e borës atë të një viti më parë. Jam duke i krahasuar shumë së fundmi madje gojë të liga thonë se Kiara do t'i marr programin borës, jo emisionin dashurisë, por një program tjetër në orarin e tyre. Por këto janë ende thashë theme dhe nuk është çudi që të mos punoj fare në Top Channel, besoj ju kujtohet Angel Shkira që do të bënte një program dhe se bëri kurr. Por ajo që vëmë re është se dje përpara se të hynte në shtëpi ka pozuar identik si Bora në të njëjtin vend, por jo me të njëjtën veshje. Kaq kemi ftuar që ndjekësit të kapin këtë detaj dhe ta ludojmë për një ngjashmëri të vajzave të ekranit shqiptar.